pyetje sot në mbledhjen e Këshillit të Ministrave. Miratuam projekt ligjin i cili organizon rregullat e qarta për produktet organike të prodhuara në Republikën e Shqipërisë, të cilat do të përgatiten dhe synohet të vendosen në tregun shqiptar sipas të gjithë standardeve të Bashkimit Evropian. Në këtë projekt ligj rregullohen parimet për certifikimin e operatorëve organik që do të prodhojnë produkte organike, përdorisin e treguesve që i referojnë prodhimit organik me etiketën dhe reklamimin, rregullat e kontrollit zyrtar në çdo fazë të prodhimit, përgatitjes, ruajtjes dhe shpërndarjes, importit dhe eksportit. Gjithashtu në këtë projekt ligj janë përcaktuar dhe autoritetet përkatëse të cilat do të kenë në përgjegjësi kontrollin zyrtar në çdo hallk të zinxhirit të prodhimit organik. Ligji siguron gjithashtu miratimin e listës të produkteve për mbrojtjen e bimve dhe produkteve plehruse, të cilat përcaktohen në bujqësinë organike dhe publikimin e kësaj liste sipas të gjithë standardeve të transparencës. Ligji parashikon gjithashtu ngritjen e një sistemi elektronik, i cili do të menaxhohet në Ministrinë e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, dhe që mundëson ve deklarimin e të dhëneve për gjëndjen në treg të gjithë inputeve të fermës, si farave organike, kafshët organike, rasatat të spesjeve të akuakulturës organike. Gjithashtu, projekt ligji është pjesë e të gjithë projekt akteve të parashikuara këtë vit në Ministrinë e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, pjesë e procesit screening, dhe përafron rregulloren e Bashkimit Evropian 2018-828 të Parlamentit Evropian dhe Këshillit të datës 30 maj 2018. Rregulloria ka hyrë në fuqi në fakt në 2022-shin, por miratimi i këtij ligji, sikurse është rakorduar dhe në procesin screening, fillon zbatimin më njëherë nga viti i ardhshëm dhe synojmë miratimin parlament brenda këtij viti. Gjithashtu në Këshillin e Ministrave sot u miratua edhe një projekt vendim i cili lidhet me atë që është ekonomia blu. Jemi në një proces prej disa kohësh bashkë me qeverinë italiane për të mundësuar një financim me gati 25 milion euro në mënyrë që infrastruktura që do të mundësoj një zhvillim edhe më të madh të zhvillimit të peshkimit në tokë në raport me infrastrukturën e tregtimit artizanal, por dhe të markatave, të cilat sot në Shqipëri po marrin një vëmendje më të shtuar edhe nga buxheti i shtetit, të marrin një zgjerim më të shtuar jo vetëm në atë që kemi sot aktuale në Vlorë, por edhe në shumë qytete të tjera të Shqipërisë, të cilat e kanë të lidhur jetën dhe ekonominë e tyre të përditshme me ekonominë blu. Unë gjej rastin të falenderoj në veçanti qeverinë italiane për këtë mundësi dhe të shpresoj që ratifikimi i kësaj marrëveshje financiare të plotësohet brenda këtij viti. Faleminderit. Denada Shkodrani, Radio Televizionin Shqiptar. Çfarë plani veprimi ka Ministria dhe institucionet në varësi të saj për të garantuar cilësinë ushqimore, jo vetëm për qytetarët, por për edhe miliona turistë që kanë mbritur në Shqipëri? Faleminderit. Së pari falenderoj për pyetjen. Jam e sigurt që ka disa pyetje të lidhura edhe si rezultati disa videove të publikuara së fundmi. Unë dua në radhë parë të garantoj që institucioni i cili është përgjegjës për të gjitha analizat laboratorike, është ISUV. ISUV është një institucion shtetëror që përgjatë 11 viteve të fundit është fokusuar jashtëzakonisht shumë në akreditimin e testeve laboratorike, dhe dua të theksoj që në 2013-ën në ISUV bëheshin vetëm 6 certifikime të akredituara nga Bashkimi Evropian, sot kemi 1631 të tilla. Sigurisht, certifikimi i shumë produkteve ndodhë dhe në përmjet sektorit privat, ne sigurojmë konfidencialitetin e çdo produkti që certifikohet në laboratorët tanë, por njëkohësisht e përdorim këtë informacion për të gjurmuar se në cilën ferm apo në se cilën ngastër apo parcel ka produkte të cilat mund të kenë përmbajtje më të tepërt të produkteve si nitrati në rastin e asaj që është komunikuar. Unë do thosha duhet heqim dorë nga produkte të cilat nuk janë të certifikuara. Përpara një viti një debat i ngjashëm ka ndodhur me këto pajisje që nuk janë të njohura në fushën laboratorike dhe
do të kërkoja të gjithë qytetarët, të gjithë aktorët të cilët ndihmojnë publikun, edhe median, të na ndihmojnë dhe ne, që çdo produkt i cili mund të ketë një indikacion për produktin jashtë standardeve të përdorura, të shkojë dhe të certifikohet në ISUV dhe aty analizat të nxjerrë jo vetëm sigurinë ushqimore në një nivel në parametër të ulët apo të lartë, por mbi të gjitha të gjurmojmë se ku ndodh. Unë dua të theksoj gjithashtu që sot produktet bujësore shqiptare, ato që në veçantinë në zonën e mëzeqes, perime dhe frutat shkojnë për mbi 80 tregje elitare, nuk ndodhin në asnjë moment produktet të cilat janë të paqertifikuara nga vetë grumbulluesit. Dhe ata sigurisht krijojnë dhe një zinxhir të gjurmëshmërisë në mbështetje edhe të produktit shqiptar, i cili sigurisht ka sot një patent ndërkombëtare. Por nuk mund të përjashtojmë situata të cilat mund të kenë përdorim të plehrave jashtë parametrave dhe në frymë të një ligji që sot ne miratuam në Këshillin e Ministrave, do të thosha sigurisht organikja është një e ardhme, por nuk mund të jetë e gjitha në Shqipëri apo në botën e orientuar drejt organikës. E rëndësishme është të kemi produkte që realizojnë protokollet agronomike sipas atyre që janë të certifikuara dhe vetëm laboratorët ISUV apo ato privat të licencuar janë ata të duhurit për të dhënë vlerësimin.